Do desha t'i bashkojmë kolegës Tabaku në nevojën që ky parlament ka për të diskutuar për një çështje jashtëzakonisht e rëndësishme që është antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Për faktin sepse ky proces nuk është vetëm proces i qeverisë, por është proces i gjithë politikës dhe i shoqërisë shqiptare. Dhe konsensusi për këtë proces është realizuar pikrisht në këtë kuvend, me përgjegjshmëri politike në gjithë këto vite. Prandaj do ishte nevojshme që përpara muaj shtator që mbledh përsëri kuvendi, të kishim një diskutim serioz për sa i përket këtij procesi. E them këtë sepse e vlerësoj atë që ka ndodhur para disa ditësh si një moment të jashtëzakonshëm me rëndësi historike për Shqipërinë. E kemi filluar në vitet 1990 me dëshirën dhe thirrjen ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa kundër regjimit komunist. Kemi urnuar pa rreshtur me mirëkuptim dhe kuptim për sa i përket nevojës për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që në hapat e parë në raportet me Bashkimin Evropian, hapjen e negociatave për marrëveshjen stabilizim asocimit, miratimin e marrëveshjes stabilizim asocimit, më tej liberalizimin e vizave, kërkesën për hapjen e negociatave, gjithmonë duke menduar që kjo tej kalon partitë politike. Dhe sot nuk ka nevojë as për triumfalizëm dhe as për ndarje, por ka nevojë për bashkim të politikës dhe të gjithë shqiptarëve, që ta bëjmë të mundur që Shqipëria të jetë pjesë e Bashkimit Evropian sa më shpejt, për të realizuar një qëllim dhe një ëndër të gjithë shqiptarëve. Dhe për më tepër, ka nevojë që të punojmë ne si kuvend për të garantuar zgjedhje lira të ndershme, të kërkojmë luftën kundër korrupsionit, kundër krimit organizuar, forcimin e institucioneve demokratike dhe demokracisë shqiptare, respektimin e kushtetutës si rruga e vetme që ne mund të bëjmë të gjithë së bashku për ta bërë Shqipërinë pjesë të Bashkimit Evropian. Prandaj, edhe një herë zonja kryetare mendoi që ndoshta është e nevojshme që të kemi një seancë ku diskutojmë rreth kësaj çështjeve, çështje angazhime që duhet ketë pikërisht Parlamenti shqiptar për të ecur së bashku dhe për të mbajtur qeverinë përgjegjëse për të realizuar detyrimet e veta, se mbas 10 vjetësh ne mundem që të marrim dhe të hapim negociatat për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, e cila mund zgjas në qoftë se ne do të ndajemi, por mund ta realizojmë më shpejt nëse do të dimë punojmë me përgjegjshmëri, duke vënë interesin kombëtar mbi çdo interes politik. Faleminderit. Zoti Ali Beaj, po. Zoti Sheu folët, ju ktheva përgjigje se më drejtua, tashi nuk kam nevojë për replikas, për komentet e tjera, fjala për Zotin Ali Beaj. Zonja kryetare.